أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم فلنا رؤيا صلوات السلامة يا برسول محمد عليه الصلاة والسلام. Familjes e ti të ndershme, shokëve të ti besnik dhe mbi gjitha ta të cilët ndjekin gjurmet e tyre deri sa të jetë kjo botë. Falënderojmë Allahun Dhul Gjelal që po gjindemi në këtë ditë për të lartësuar Allahun Dhul Gjelal, për të mësuar diçka nga dini Allahu Dhul Gjelal, që të arrit njëriju mëshirën e Zotit Gjelë Gjelal në këtë vende ku zbresin me lekët, zbret qëtësia, zbret mëshira Allahu Dhul Gjelal në këto vende, që Allahu i donë shumë. Aja që do të flasim në këtë ditë, në këtë dërs, është se si njëri ju të thirë në fejnë Allahu Dhul Gjelal, të shese sa janë lodhur për nga mberët e Allahu Dhul Gjelal, sa janë lodhë e sahabët, shok të për nga merit alihi salatu salam, e sa janë lodhë atë që kanë ardhë pas sahabëve, e sa lodhë atë njëriu duke ftuar në dinin e Allahu Dhul Gjelal. Mirë po, për me qenë një thyrës i sukses shumë, apo se cili njëri cili ka dije mundohet që dijen e vetë të përcjell të qetëri cilësi që kanë pas gjithë për nga merët dhe duhet të këtë njëriu në përgjithësi njëtën e vetë, po me kujdes duhet me qenë kur është thyrës në rrugën e Allahu Dhul Gjelal, që të jeti sinqert me Allahu Dhul Gjelal, të jeti sinqert në thyrën e vetë. Aqë sa kome pas njëriu sinceritet, aqë edhe ndoshta do të kesh edhe bereqetin në punën tënde që e ban, në thirën tënde që e ban. Po ndo njëherë nuk duhet të habite njëriju se mund të jetë prezent sinceriteti, po nuk duhet të ketë kush që i përgjigjet ftesës tënde apo thirën që e ban në rrugën e Allahu Dhul Gjelal. Dhe i dërguar i Allahut në ka të reguar se ditën kër të dalë në para Allahu Dhul Gjelal, do të vinë për nga merët e Allahu Dhul Gjelal, për nga merë me të cilin janë përgjith shumë do shta njerëzit. Për nga merë do të vjenë me një njëri, për nga merë me di njerëz që janë përgjith thyrës e ti, dhe do të këtë do shta për nga merë që asë njëri nuk i ashtë përgjith. Kjo nuk të regon se s'ka patë sinceritet, po aqë ka qenë përgjithja që janë përgjith njerëzit. Po ti si thyrës që me ndonë që ki bo pak dhije, du të me pasë sinceritetin nëse do me qenë i sukseshëm në thyrën tënde. Dhe kështu kanë qenë për nga merët e Allahu Dhul Gjelal, me sinceritet kanë thyrë në thyrën në fejnë Allahu Dhul Gjelal, kanë thyrë me vjetë. Dhe kjo të regonë se ne duhet të marim mësim nga jetë e thyrë dhe nga vështirësit që i kanë pas për nga merët e Allahu Dhul Gjelal. Dhe sa lehte këtë e sot që të thyrësh dikan në dinë në Allahu Dhul Gjelal, të thyrë është atë që janë musliman, se të qërë ndoshta endë nuk ka guxim njëri jo, që frikët për nuk është ndoshta i përgaditur me dhije që ti thyrë në dinë në Allahu të barë këtale, po ti thyrë që ta që ka i ka, që të mbesin më stabil në dinë në Allahu Dhul Gjelal, të jenë më të përgaditur për me prit takimin me Allahu Dhul Gjelal. Kështu kanë qenë për nga merët e Allahu Dhul Gjelal, asë njëherë nuk janë dëpsuar. Dhe njëriju nëse nuk është në gjendje që të mërzitet dhe të lodhet për familjarët e vetë, atëherë për këndu e të lodhet. Vetëm një për nga merë të merë njëriju si shembol se sa është lodhë, sa ka përdor metodat të ndryshme, dhe asë njëherë nuk ka thonë se u lodhë o Zotë. E aj është Nuhi a.s. 950 vetë i ka thyrë popullën e vetë në të ditë. Nuk është letë të thyrësh një palë e cila
është kundër teje, është kundër Allahu dhu gjelal. Ti sot ndështë e thyrë dikan e dinja, mëson dikan fejnë Allahu dhu gjelal. Dhe aj nuk të kundërshton, vetëm se përtasia është aje cila nuk e lëndi rion të futet mirë në dinjën e Allahu dhu gjelal. Ata nuk i kalon përtasia, për i kalon mendje madhësia. Dhe kështu kanë betë, të themë sikur se njeriu mundohet me mbetë i përqendruar në dinjën e Allahut dhul xhelal, ata kanë mbet në dinjën e tyre që kanë pas, kanë mbet në dalalet, në devijim, kanë mbet të përqendruar dhe nuk janë përgjigj Nuhit alayhis salam. Jo 90 vjet, jo 95, 950 vjet ka thirr në islam. Ka thirr njerëz që nuk kanë qenë musliman dhe shumë pak janë përgjigj. Ama asnjëherë nuk e shën në Kur'an që ta shifësh, ta lexosh se Nuhi është lodh duke i thirr njerëzit në islam. Se kjo është puna më e çmuar që njeriu mund ta bën, që ti afron njerëzit tek Allahu dhul xhelal. Ti afron njerëzit afër xhenetit, ti largon njerëzit nga xhehenemi. Dhe për këtë Nuhi alayhis salam ka thonë Zot: "Inni da'awtu qawmi laylan wa nahara." O Zot, unë po i thirr popullin tim natë ditë. Pastaj ka thonë o Zot, unë po i thirr këta fshehurazi. Po i thirr haptazi, kjo lutja ime, duaja që po e baj, thirrën time në fenë Allahut, vetëm se po i largon. Dhe asnjëherë nuk ka thonë o Zot u lodha. Do të thotë njeriu, i thot njeriu, falë namazin një herë derë, 30 herë lodhet. Thotë unë, ti për ditë të them se duhesh më fal. Ti e din. A e din se duhet më fal? Po ti duhesh t'ia përkujtosh. Ti e din, po duhet t'ja përkujtosh se njeriu kështu është. Kur është në rahati, e harron çdo gjë. Kur ka probleme, atëherë i kujtohet Allahu dhul xhelal, drejtohet mirë tek Allahu dhul xhelal. Por sa ta kalon atë problem me breng, kthehet prapë atij ku ka qenë. Për këtë fillimisht të jemi të sinqertë në thirrje, se kemi punë shumë edhe në për familjet tona, që njeriu rrethin më të ngushtë ta thirrë në islam, se për ata duhet përgjigjesh fillimisht. A do të këtë njëri ju dëshirë që të shkojnë në gjenet dhe familjarët e vetë të shkojnë në gjenem? Asë kush nuk e donë. Se cili ka me pas dëshirë që të këtë babën, nonën në gjenet, të shenë në gjenet, të vizitohen në gjenet. Ama duhet punë. Për me qenë zbashkën në gjenet, ne duhet me donë ajo që në takon neve, të japi mundin tonë, të jemi të sinqertë nëse donë me patë rezultat, nëse do me qenë me familjarët e tu në gjenet. Dhe i dërguar i Allahu dhul xhelal është mërzit pëse njerëzit nuk po hinë në dinin e Allahu dhul xhelal. E në këtë breng nuk e kemi, se familjarët e tu në kemi në islam. Vetëm se duhet ti mësojmë se qka është e mirë dhe e keqe, që ti afrojmë afër Allahu dhul xhelal. Nëse jemi të sinqert, të të shenë njëriju se ka me pas rezultat. E sa kemi me pas sinqeritet, aqë edhe kemi pas ndoshe bereqet. Po thash, kjo nuk do me thonë se njëri ju s'ka sinceritet, apo sinceritet janë në kulm, po ti Allah qaqë t'ka dhonë sukses në thirën të ndë. Çdo punë, nëse e ban njëri ju për Allah, do t'ket me pas sukses, dhe mundi njëri ju asë njëherë nuk i shkon poshtë. Dhe për këtë ka thonë për nga mera lehi salatu selam, i dhe hakem el hakimu feçtehede, kur një dietar mundohet për një qështje dhe ja qilon, thot i ka di shpërblime, një shpërblim që është mundu, ka dhonë mund, dhe i diti shpërblim që e ka qëlluar të vërtetën. E thot kur mundohet, thot nuk ja qëllon, atëherë ka një shpërblim të ka Allahu dhul xhelal. E shpërblim është se ti e munduar, po Allahu nuk të ka bërë të mundër që ta qëllosh të vërtetën, apo që është më sakt, më mirë në dinjën e Allahu dhul xhelal. Dhe për këtë ju ka thonë Abdullah ibn Mesudi, kur i ka pa disa njerëz duke hek të spi njëri me zonë, pasaj ato i kanë shku mbrapa, ju ka thonë shkeni duke bërë, kanë thonë njëri thot elhamdullat tjerë për shkuj mas, dhe ka thonë apodojmë vetëm mirë me bodi shka, ka thonë kem min muridin li lëkajri len ju si behu. Dhe kjo është si regull, se njëri ju shpesher thot unë përdu mirë, ta ma më shkejt në regull, ti do me bodi shka mirë, për ndinë në tonë ka regull, me këshira, a është kjo, a përputhet me librin e Allahut, me Kur'anin, me sunetin, pastaj e shikojmë se a është mira jo.
Shumë njerëz dojnë me bo mirë, thotë Abdullah al-Mas'udi, po nuk ja qëllojnë. Kjo është e që duhet të kënë se cili për neve, të jeti sinqert. Këto janë cilësi që duhet t'i ketë çdo njëri, që me ndonë se do të thirë dikan në fe. Për para kësaj, duhet me pas njëri ju ditori. Dhe Allah thot, i thot për nga mërë sëlam, kul hadhi i sebili, edhu ila Allahi ala basira. Thot, o Muhammed, thuj, kjo është rruga ime. Rruga cila të që në gjennet, thirë për Allah në gjelal, me dituri. Kjo fjallë e basira është për qëllim se unë do thiri me dituri. Për atë njëri ju, nëse do me qenë, ti ndoshta nuk e hoqë, po do me qenë me thirë dika në din, atëherë dush me mësu. Për qatë që ka mendoj se ti dush me thonë dikujt, hajde falë namazin, dush përgadit e shpak, me pas dije për namazin. Me pas dije pak për namazin. Se kështu, kur janë ardhë më shrikët, kur kanë dash të atestojnë për nga mere në selam, dhe të azojnë e pozitë, jo të mirë, kanë ardhë dhe i kanë bëllë lëllë pitje. Dhe i kanë thonë, jahudit, kuna ke ameti? Ka thonë, dështë ti e din, e s'pëna të rëgën neve. Kanë bëllë lëllë pitje për nga mërë të rësëlam që me pasë e ki njëri, a ka di apo jo. Dhe atë që se ka dit, i ka thonë se di. Atë që e ka dit, u a ka të rëgu njerëzve. Dhe për atë, nëse s'ke dije, më mirë heshtë. Se djetarët e s'am ka thonë, nëse do ti me bo mirë, do me urdhëru dikam për punë të mira, do me lërgun nga e keqe, për ndo njëherë, sherri është mëj madhë. Mëj madhë se sa është duke vepru në atë punë të keqe. Nëse ti thot mos, ajo sherri ka mushtu edhe ma keqë, dush me lonë atë njëri. Lene që ati se nëse i thot lërgohu, sherri bot edhe mëj madhë. Për këtë, ndoshtë ndo njëherë njëri ju pa dije, mund të banë damë edhe ma shumë. Për atë, atë që ke dije, atë që edhe shtrengohu për me bo davet, për mi thirë njerëzit në islam. Kjo është e para që njëri ju të mbushet me dije, dhe pastaj të fillon të thirë në islam, të jeti i sinqert, dhe cilësi e pejgamberëve ka qenë se kanë qenë besnik me Allahun Dhul Gjelal, dhe asnjëherë nuk janë lodhë nga kjo thirje, nuk i ka mërzit se po lodhen, po janë mërzit pse ata nuk po hinë në dinin e Allahut Dhul Gjelal. Dhe kjo e ka mërzit shumë pejgamberin e selam, dhe Allahu i ka thonë fel'alaka bakhihun nafsaka ala atharihima. Ti ndoshta po mërzitesh o Muhammed nga ajo se ti i thirë ata nuk përgjigjen. E na, alhamdulillah, kemi një të mirë se i kemi krejt musliman. Vetëm duhet t'i drejtojmë, t'i dhendim pak, që me qenë sa më mirë në dinin e Allahu Dhul Gjelal. Që ka limë të ti përmendje vetëm cilësit se si duhet me qenë një thirës. Nëse me ndonë se ti donë me thirë në dinin e Allahu Dhul Gjelal dikën, duhet me qenë i drejt. Me qenë i drejt. Si të veprosh me njërin që e ki ofër, po të veprosh edhe me njërin që e ki larkë. Nuk e ke fare fis, nuk është i ofër të jotë, njëjt mi thirë në islam. Jo aq i cili është fare fis i jotë, ndryshe vepron, dhe ndryshe vepron me ati cili është larkë të je. Kështu ka qenë i dërguar e Allahu Dhul Gjelal. Gjithë njerëzit i ka thirë në islam. Dhe me qenë njëriu në zemër i pastër. Se shpesher keni ndëgjuar se njëri ju thot disa njerëz janë të sëmur në zemër. Zemër e ati punon, po është e mbushur me gjelozi, me lloj-lloj smundje që e dëmtojnë zemrën. E zemra punon, po gjelozia ndaj të qerve, ndaj të mira që i kanë qertë, të bënë që ti mos me qenë i knoqër me caktimin e Allahu Dhul Gjelal. Se filoni ka shumë, unë s'po kam. Kjo është adel, i thonë gjuna arabe, drejtësi e Allahu Dhul Gjelal me të gjithë. Allahu Dhul Gjelal askuj si bën pa drejtë. Po në ndarjen e riskut nuk janë të njëjtë. Këtë duhet ta kuptojë njeriu se Allahu askuj si bën zullum. Pasi që si ka bo jo muslimanëve në këtë dunjo zullum, si mendoni se do t'i bën një muslimanit Allahu Dhul Gjelal pa drejtë. Në gjikim është i drejtë Allahu Dhul Gjelal, por në ndarjen e riskut, dikuj jap më shumë, dikuj më pak, dhe duhet të jesh rahat. Se ajo që ka me të ardhë të shpia. Ajo që s'ka me të ardhë, që t'i ofër kime kanë, nuk mundesh me gjithë. Për këtë me qenë i drejtë në thirrje në islam, dhe me qenë modest, mos me qenë mendje madhë. Se askush
nuk e don me ngjemodhin, nuk e don Allahu dhul xhelal. E si të, si mendon se do ta don ai cili do t'i thirrës, nuk të don askush. Dhe për këtë e kanë dashur pejgamberin alayhis salam njerëzit shumë. Dhe e kanë dashur Omerin shumë. Pse? Ka qenë ndoshta njeriu kur dëgjon për Omerin e mendon këtë të ashpër. Po në jetë ka qenë shumë i butë, shumë modest. Dhe për këtë, kur i është ankuar një shok i vet, kur i shes se sa zhurmë kanë bërë fëmit e Omerit në shpinë e ti, atëherë ka thonë shkam betë, thotë unë që të ankuem të Omeri radiallahu anhu, se fëmit e mi bojnë zhurmë në shtëpinë time. Është këthi, është futë mrenda. Po i thotë, o emiri muslimanve, që kam puna me ti? Ka thonë, kush nuk i mëshironë krijesat e Allahut, as nuk mëshirohet. Ka qenë i butë, i drejt me njerëzit. Dhe për atë ka pas shumë pak ankesa në kohën e Omerit radhiyallahu anhu. Pse edhe natën ka dalë rrugëve, i ka shiku banorët e Medinës se a ju duhet diçka apo jo, a kanë nevojë për diçka apo jo. Dhe mbreti i Kisras vjen për ta parë, për të takuar Omerin në Medinë. Dhe kur vjen, mendon se do të jetë Omerin ndonjë pallat të madh. E gjen duke fletë ndër një hije rahat. Dhe kur e sheh Omerin, truproja jo vet. Se njeriu kur është në rrugën e Allahut xhelal, nuk bën zullum. Atëherë kudo që të shkosh, nuk ke frikë. Ai frika tabiat, njeriu që të frikët. Po nuk ka frikë se dikush po e mbit dhe i ka bën zullum dikujt. Dhe Omeri ka fletë rahat, se si ka bon pa drejt askujt. Dhe kur vjen ki njëri e shetë duke fjet, dhe i thot adelt, thot ke gjiku me të drejt, thot që tash e i sigurt dhe flen rahat. Ka menduar se në palat Omeri me truproje do të ketë koder, do t'i duhet koder sa të futet e Omeri. Jo, shumë let e ka gjetë Omerin midis Medines. Ka fletë rahat. Pse? Se ka qenë siguria në nivel, drejtësia në nivel, edhe atë herë ti je rahat. Dhe për këtë njeriu sot thot, pse muslimanët s'pajesin përpara, se e kanë shluar rrugën e Allahut xhelal, dhe Allahu, siç kanë thonë dietarët, nuk i bën zullum askujt. Nëse është një shtet jo musliman, një të drejtë, do t'i jap Allahu xhelal. Nëse është një vend musliman ka zullumçar, atëherë Allahu nuk i jap bereqet. Dhe Allahu dhu gjelan këtë botë, këtë kam i furnizu. Dhe për këtë muslimoni du me prit, se ajo që ka na prat neve është më e madhe se dunjoja. Na prat gjenetit mirat e Allahu dhu gjelan. Dhe njëriu kur është zemër qel, ko zemrën e bardh, shumë let i merë sendet. Shumë let është për atë me përnu në dinin e Allahu dhu gjelan. Njëriu e fitoj gjenetin vetëm se ka qenë rahat në zemrën e vetë, s'ka po gjelozi. Sua ka dasht keqin muslimanve 3 dit. Ka thënë pejgamberi selam se filoni është prej banorëve të xhenetit, do të del me nallët e tij prej avdesanës 3 dit radhazi. Dhe një shok i pejgamberit ka thonë, shkoj ta shoh se kush është në shtëpisë këtu. Po e shoh, nëse pejgamberi tha filoni është xhenet lidhë u kri, nuk është diskutu. Tha ta shoh se çka punon kë. Kur e ka pa në shtëpinë vet, sikur sa qert sahabi, sahabë si kanë, si kanë jetu. Edhe ki nuk ka është dalu me diçka, me ibadet apo me Ramazan. Dhe pas 3 dite apo sa ka ndejt e aj, thot, o filan, thot, unë s'kam pas asë gjem me prindin tem, me babën tem. Po thot, këshon dë gjumë për nga mërë e selam, se ti e prej banorëve gjenetit, thot, ti s'po punon diçka ma shumë se na. Qka është e pun që ti ka, e ka qu për nga mërë e selam, e ka shti që me thonë se kja prej banorëve gjenetit. E thot, që ta është për të regoj, bëse për pitë. Thot, nuk i trathoj muslimanat dhe nuk i gjelezoj muslimanat. Kjo është ajo që donë të tregoj se qëka kam zemrën time. Dhe kisa avi i ka thonë, kjo është ajo që ndoshta në asë mundet të bartë njëri ju që mës t'i gjelezon muslimanat, mës t'i trathon, mës t'u adon të keqen muslimanve. Shumë letë, shumë zorë është që njëri ju t'u adon tjerve të mirë në atë që ka adon për vajte. Në ndoshta fjallë e thojmë, po në praktika shumë vështirë, se e zemra silët, srinë asiherë me një vend. Ajo rrim me një vend, po në dashuri dhe në urejtje nuk rrim me një vend. Silët,
Her e donë dikën, her uren, her e gjelëzon, her thot elhamdula që ka, që ka dhonë Allahut mira. Këto cilësi duhet me posi cili për neve, për me qeni sukseshëm në thirën e Allahut Dhul Gjelal. Pa shikon e Bubekri, gjithë pasurin që e ka pos, e ka dhonë, para se me dhonë në luftën e të bukët. Ka morë shumë pasuri, kur ashtë njësë me për nga merën a.s. kur kanë bo hijrat. Se jashtë do është në rrugë që të pagun njëri, që të atërgonë rrugën për në Medine. Kanë pagu një njëri special, vetëm me u atërgu rrugën. Dhe shumë pak ju kalon në shtëpinë e vetë pasuri. Kretë për potencialin që e ka pas e Bubekri, e ka përdorë për me thirë në dinën e Allahu Dhul Gjelal. Në hijrat, gjithë i ka angazhu. Edhe fëmijët e vetë i kanë dërgu lajmë në shpel se shka pëndodhë, shka pëbohet. Ja kanë dërgu lajmet, bariu ka qenë ati, ka pagut njëri për mua të regu rrugun. Gjithë kjo ka qenë me pasurin e vetë, e ka bo që dinja Allah Dhul Gjelal të hecë për para. Dhe këtë ka dëshmu për nga merë selam, pas një kohë ku ka thonë se vallaj thët, që më ka bo dobi thët pasuria e Bubekrit, së më ka bo thët dobi as pasuria ime, se ka thonë për hirtë Allah Dhul Gjelal. Kanë sakrifiku sahabët për këtë dinin e Allah Dhul Gjelal. Sa shikoni me mbaj dinin atëherë ka qenë vështirë, për dhe me thirë në dinin e loma vështirë. Nësot jo që po thirëm, për i mësojmë familjarët tonë dinin e Allah Dhul Gjelal, për ne vetë vështirë se për mundet njëri të jetë i përqëndruar në dinin e Allah Dhul Gjelal. E kështu për nga merit a.s. salatu selam shpesher, i kanë gjujtë mbeturinat e kafshëve në shpindën e ti, në kokën e ti në qabe. Shpesh herë i ka ndodhë që me shalën që ka pasë për nga mësën pejtë kënë vishtë, je kanë shtrëngu në qafë. Dhe vjenë e Bubekri dhe lërgonë, se ka qenë vështirë, ti dilësh ndimë për nga merë që lamë në qabe, se mushtrikë kanë qenë më shumë. Dhe vjenë e Bubekri dhe thotë, e të këtullu në rëgjule, thotë apo e mbit një njëri, vetëm se thotë Allahu në zotim. Kaqë, ajo që i ka thonë, a njëri që i ka thonë në kohën e Musës a.s. prej familjes faraonit ju apo e mbit një Musën, vetëm se thotë Allahu në zotim. Vetëm ka që ato është me thonë ti, zotë e kam Allahu në dhe u kritë, kanë bitë. Dhe ja hekë e Bubekri. E për mi ja hekë ati, do shta ka qenë puna me shpirtë, se kanë mund që e Bubekrin të ambisin. Kanë mund e Bubekri të vdesë, kërë ka murë lajmin që të shkon me për nga merë në lehi salatu selam, për të shkuar në Medine. Ka qenë rëziku mëj madhë që do shta ka përjetu për nga merë në lehi salatu selam për balë mushrikëve. Se po të zinjet, do shta nuk dhe tjetë gjallë. E në luft, do shta kish presë, se mund të mbetës gjallë. Mirë për kur të zen njëri u Europë, vështire kje që të mbetës i gjallë. Mirë për kjo nuk e ka lonë e Bubekrin që të thirë në rrugën e Allahut të barë këtë ala. Deri sa ka qenë gjallë, asë njëherë nuk ashtë dalë duke thirë në fejën e Allahut Dhul Gjelal. Dhe për këtë, edhe na du të me mërë mësim që njëri u të shek të njerë se sa kanë vujtë, sa kanë hekë, e sa imi duke vujtë, në sa imi duke thirë në Islam. Shumë pak. Dhe pasaj më spritë që me qenë gjamit mbushura, me qenë me ktebet të mbushura me talebe. Se kurse i njëriu, i parë i familjes nuk është në gjami, që ka me ndonë për të tjerët. Kështu është përnda dini Allah Dhul Gjelal dhe ka orë direktu. Një shok i pejgamberit alaihi salatu selam, i cili kishte emrin Musab bin Umair, dhe ki ka qenë ambasador i parë që ka orë në Medine, është dalluar në Mekë. Njëri i bukur, i veshur mirë, i parfimosur mirë, është dallu në rrugë kur ka dalë. Mire po kër është bërë musliman, krejt i kalonë onësh ata. Ata të mira që i ka pas, dhe e ka pas se kjo dënjo është e shkurt. Dhe duhet njëri ju të bëndë diçka për Allah Dhul Gjelal të thirë në Islam që t'i nxirë njerëzit prej errësirës në dritë. Dhe në vitin e 11 është dashtë që të shkonë në Medinë të apërsel për nga mërë alaihi salatu selam dhe të jetë ambasador i parë. Ka pas musliman në Medinë, për ka pas shumë pak. A më thirës të shkon të amëson dinin e Allah Dhul Gjelal, haptas njerëzve ka qenë Musab ibn Umairi, ki ka qenë ambasadori parë në Islam, që ka dërgu për nga mërë alaihi salatu selam në Medinë, dhe ka shku në Medinë dhe e ka takuar
atje Es'ad bin Zurare, një sahabi, një shok pejgamberit alayhi salatu selam, mirë po është përnda lajmin në Medinë se ka ardh Musab ibn Umeri dhe po i thirë njerëzit në Islam. Dhe di njerëz që ishin të parët e fisit që jetoshin në Medinë, Sa'd bin Muadh edhe Es'ad bin Hudhair, dëgjuan se ka ardh Musab ibn Umeri. Dhe zakonisht ku ka qenë një musliman janë frikë mushrikët se do t'u aprish rahatin, do t'u aprish rendin e jetës. Dhe për këtë kur është takuar Sa'di edhe Es'ad bin Zurare kanë qenë një pedaj. Dhe i ka thonë Sa'd bin Muadhi, vallahi ka thonë vetëm kjo miqasi që po na mban neve, thotë se po të ishte dikush tjetër nuk do të kisha lënë ti kështu. Që me prunë një shok pejgamberit dhe ti më e prish neve këtu rati, më na shpërnda, më na përça, nuk do të kisha lejuar asnjëherë. Mirë po thash në fillim kur ani i sinqert, e shes se Allahu të jep bereqet. Dhe Sa'd bin Muadhi i thot shokut të vet, thot merë Es'ad bin Zurare dhe shko, shikoj se çka lip ki njëri, çka don thot prej neve, çka ka orë këtu në Medine. Dhe thot Sa'd Musa bin Umeri, thot kur vjen ki muslimoni Es'ad bin Zurare dhe Es'ad bin Hudhair, thot vallaj, thot e kam pon fëtirën e ti se do të pranon në Islamin. Dhe zakonisht fillim kër janë takuar me këtë musliman, ka fillu të shahet të afin këtë musliman. Dhe i thot, ndalë, thot une po ndëgjoj, kur të flasë une, ti ndëgjon. Nga dalë, thot, prit pak. Ndalë të atëherë ki mushriku. Dhe i thot, nëse të pëlqen Musa ibn Umeri, merë. Nëse të pëlqen ajo çka e tha une, thot, le. Dhe i thot, fol. Fillon me fol. E ndëgjon shoku i pejgamberit alayhis salam. Pastaj fillon Musa ibn Umeri. Shikoni se me një takim Sa'd bin Muadhi është bërë sahabi që dridhet arshi Allahu dhu gjelal për gëzimit kur ka vdek ki shoki për nga merit a.s. dhe ja të regon në dinë Allahu dhu gjelal se përshka ka ndarë këto njerëz në Islam me thirë. Atëherë pranon ki shok i Sa'd bin Muadhi të Islamin dhe këthejt e Sa'di. Kur këthejt e Sa'di thot këshu kështu në thot një abu muslima, thot eja thot qëkojmë bashk. Kur është këthi edhe Sa'di bin Muadhi ka pranu Islamin. Dhe prej di njerëzve, gati për një kohë e kanë pranu shumica e banorëve të Medinës, e kanë pranu dinin e Allahu dhul Gjelal. Kështu kanë qenë sahabit. E kanë shpërdorë dinin e Allahu dhul Gjelal në çdo skenj të dunjos. Dhe ki din me neve, apo pa neve, do shpërndahet. Garonës nga Allahu dhul Gjelal. Allahu ka mërë përsi për që ki din do shpërndahet ku të mërin nota edhe ku të mërin dita. Ka qenë sahabi i njohër Sa'd ibn Waqqasi që nona e vetë i ka thonë o birë, lene këtë din, ka thonë, lene këtë fe, lene, ka thonë, largohu, thot nësë së largohu është ti, unë asë s'ka me hongër, asë s'ka me pi, vetëm largohu, thot se s'ha asë nuk pi. Edhe thot kë grua ka pas pak një uri, thot asë që ka dini jua nuk ju mësonë se duhet me ndëgju babën, me ndëgju me respektu nanën. Dhe i thot Sa'd ibn Waqqasi, thot vëlloj, thot oj nëna ime, thot ti mi pas, thot jo një shpirt, 100 shpirta mi pas, një nga një me dal, thot une nuk thena as njëher prej dinit e Muhammedit alaihi salatu salam. Dhe për atë, në këtë rast ka zbrit ajeti Kuranor ku Allah thot bëin gjahedake, nëse ata mundohen që ti të kthesh në kufër, asnjëherë mos i respekto, dhe nëse janë të afërtit e tu, është baba, nona, asnjëherë mos i respekto. E në çështjet e dunjos respektoj, ama në çështjet që ti me të kthijen nga dini i Allahut dhul Gjelal, asnjëherë mos i ndëgjo ata. Dhe kështu ka vepruar Sa'd ibn Waqqasi dhe është bërë një prej sahabive që Allahu dhul Gjelal ja ka pranuar lutjet këtij njeriu. Njeriu duhet të merr mësim për këtyre shokëve të pejgamberit alayhi salatu sallam se si e kanë shpërnda dinin e Allahu dhul Gjelal. Dhe asnjëherë nuk janë tremb nga vështirësit, nga rreziqet që i kanë pas përball armikut. Është një shok i pejgamberit alayhi salatu sallam i cili ka pas emrin Hudhafe në kohën e Omerit radhiyallahu anhu, duke qenë
disa shokët të ti në Sham, dhe pas shumë luftrave janë dobësuar muslimanët, dhe kanë zonë në robë këtë shokët për nga Merit e Selam Hudhafën, dhe brejtja saj kohë Romakëve ka thonë, unë kam e shlu t'i e vetëm se nëse bësh krishter, nëse kthesh prej dinit e Muhammedit, kam e të bo mbret, kam e dhonë pasuri, kam e dhonë qka të dush, vetëm në krishterizëm. Ka thonë, vëllaj, ka thonë, jo gjisën e pasuris mbretëris, jo mbret me mbo, për këtë pasurin e mbretërëve të asaj kohë më madhon, nuk kthena asnjëherë. Nuk kthena asnjëherë nga dinja e Allahut dhul Xhelal. Dhe she, se sa i përpikt është kishok i pejgamberit alayhis salam dhe nuk kthehet në krishterizëm, atëherë provon metoda të ndryshme që ta bindë që duhesh më kthi nga ki din. Dhe thot, ka morë metoda, ka përdor të ndryshme ki mbret, duke i gjeg disa shok të ti, duke i përvlu në ujtë të nxehtë, se ndoshta ki do të kthehet. Ama asnjëherë nuk është kthy nga dinja e Allahut dhul Xhelal. Ka përdor metoda të ndryshme vetëm se ta kthen nga dinja e Allahut dhul Xhelal. Asnjëherë nuk është kthy. Në parat të si thirës, mos pritë se njerëzit ndonjëherë do të pritin duke i trokit durët se po vjen filan thirësi. Kanë me të pritë edhe me sharje, me lloj lloj fjerje. Dhe pas gjitha asaj kohë që është mundu ki mbret ta kthen në krishterizëm, ka thonë, a mundesh me m'aputh ballin mua, thot, nëse don të liroj, që ta nënçmon këtë shok për nga Merit alaihi salatu selam. Thot, unë t'aputhit i ballin me një kusht, nëse i lishon krejt shok të mi që janë këtu, do t'aputhit, thot, nuk është problem. Atëherë, thot, do t'i liroj gjithë shok që i ki, vetëm nëse më puth balin tim. Atëherë e puth balin kishoki për nga Merit a.s. mbretit, dhe mbreti i lëshon gjithë ata që i ka zonë robë. Dhe kër është arë në Medinë, Omeri radiallahu anhu ka thonë, e kemi obligim që t'ja puthim balin këti njeriu që ja puthi balin ati mbretit për t'i liruar shokët e vetë. Dhe Omeri radiallahu anhu është ngritë dhe ja ka puth balin shokët të vetë, që ka qenë shkak kjo puthje për t'i liruar shokët e vetë nga mbreti asaj kohe. Dhe për këtë njëri ju duhet me qenë krenar nëse thirë në dinën e Allah dhul Xhelal, edhe nëse të godet ndo një vështirësi, ke pengesa në thirje, dije se shpërblimit e ka Allahu dhul Xhelal është i madhë. Këta njerëz nuk ka qenë letë të përbalojnë dhe i mushrikëve, dhe i mbretërve, për gjitha ajo që i ka fut në këtë sabër të madhë është përblimit e ka Allahu dhul Xhelal. Dhe për Bilali nuk ka qenë letë që digjet në nxehtë të madhë në Mekë, dhe që andoj një guri të madhë që të lodhet Bilali radiallahu anhu. Dhe për këtë e ka thënë se kur kam peshu besimin dhe këtë dënim që më kanë dhënë, thotë, vallaj, mbërësira i moni, thotë, e ka peshu, thotë, gurin që pata apo vështirësit që i ka të i kalu në Mekë. Dhe me këtë rast të një prej sahabëve i cilë e ka pas emrin Dhamam, kanë dëgjuar se pejgamberi selam ka dërgu një shok të vet për mi thirr njerëzit në islam. Dhe për ta pasë, a është e vërtet ajo që po i thirr ki shok i pejgamberit alayhis salam në islam, një ditë është ngritur dhe ka shkuar në Medinë. Dhe e ka lidh devën apo kalin që ka pas afër xhamisë pejgamberit alayhi salatu selam dhe ka është fut në xhami dhe thotë, ku është Muhamedi, du të takoj. Dhe ata i thonë, shko, kjo është ai që e don. Dhe shkon dhe i thot, a i ti filoni, thot, për nga mësëllam, po. Thot, du me të piti shka, thot, të rego drejt, thot. Ajo që do të pis, keme të rego drejt. I thot, a është e vërtet,
se ki që e ke dërgu tek ne, thot për ti se jem pejgamberi Allahu Dhul Jelal, i dërguar i Allahu Dhul Jelal, a është e vërtet? Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot sadak, thot e ka thonë vërtetën atë që e kam dërgu te ju. Atëherë thot, po të pyes thot, kush e ka krijuar tokën? I dërguar Allahu Dhul Jelal thot Allahu e ka krijuar. Kush e krijoi qiejt? Kush i krijoi kodrat, malet? I thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, i ka krijuar Allahu Dhul Jelal. Pastaj thot se këtë që e ke dërgu, thot, na thot se njëriju mrenda ditës duhet me fal 5 ku namaz. A është, thot, kjo e vërtet, thot? Për nga mërë, e ka thonë sadak, ka thonë e ka thonë vërtetën se njëriju duhet me fal 5 ku namaz mrenda ditës. E thot, tja Allahu, thot, të ka mësuar, thot, të ka urdhuruar me fal 5 ku namaz, thot, po. Pastaj thot, që do të vërteton atë që ua ka thonë shoki për nga merë dhe selam, këli ka thirë në din. Po ki thot shoki jotë, na thot se duhet njëri ju, a i cili ka pasuri, duhet me dhonë atë cilat i takon, a i cili ka pasuri me dhonë zeqat mërënda vitit, nëse arrinë sasin, e duhur, a është kjo e vërtet, thot po. Thot Allah të ka urdhuruar, thot po. Ajo që për i thot për nga mërë selam, vetëm se i vërteton ato që i ka thonë shoku i vetë që ka dërgu mi thirë në islam. Atëherë thot, shoku jo që ke dërgu tek ne, thot, në thot se mërenda vitit duhet me agjeru një muj. A është, thot, kjo e vërtet, thot, po. Thot, Allah të ka urdhuru, thot, po, për nga mërë alihi salatu selam. Po shoku jo, thot, po në thot se ai cili ka pasuri, ka mundësi, thot, duhet me shku njëherë në vit në haqë. A kjo, thot, e vërtet, thot, sadak, e vërtet. E thot, Allah, thot, të ka urdhëru, thot, me shku në haqë, ai cili ka mundësi, pasuri, thot, po. Kretë kër i pitë këtë pyetje dhe i jepë përgjigjet sakta për nga mesërën të vërteta, këthejt të populli vetë dhe i thotë se unë e kam besuar Allahun dhe Muhammedin aleyhi salatu selam, dhe ka fillu që mi thonë që ki lati uzi, që e kini këto të zota, ka thonë nuk ju bojnë as dobi as dam. Edhe ka thonë ki kujdes, se këto zota që i kena ka me në ndihmu, ka thonë zdihmojnë as pak. Ka thonë këthehuni të ka Allahu Dhul Jelal. Thehuni besone Muhammedin se kjo është feja vërtet. E këto zota që për i adhurojnë në na, as dam, as keq, as mirë së për nabojnë. Këta kanë qenë shokët e pejgamberit alaihi salatu selam, që e kanë shpërndon dinin e Allahu Dhul Jelal. Ata nuk kanë qëndru shumë me pejgamberin alaihi salatu selam. Ka dikush kanë një diav, tri av. Për mërënda diave është bë thirës në islam. Kanë qëndru të pejgamberi alaihi salatu selam dhe është largu në vendin e vetë, me i thirë njerëzit në dinin e Allahu Dhul Jelal. Ase do të mundohet njëriju aqë keme patë edhe shpërblimin të ka Allahu Dhul Jelal, po njëriju të përdor urtësi. Së ndoshtë ndo njerë prej asaj që esha njëriju në gabim, do është reagimi jëtë është i ashpër. Se njëriju esha në pun të keqe dikan prej familjarve dhe reagimi jëtë është i ashpër, ndoshta ti mundohesh me bo mirë, po ai reagimi jot i ashpër e ban që njeriu ndoshta të largohet prej teje. Për atë përdorni urtësi edhe me vëllezërit, edhe me nënën, me babën. Mi thirr, mu drejtu ka feja Allahu Dhul Jelal. Dhe me lutë Allahu Dhul Jelal që Allahu mi drejtu. Me ju zu në këtë din të Allahu Dhul Jelal, e ju në mbetet që na mi thirr në din. E Allahu është e cili i uzon njerëzit, se kështu e ka mësuar pejgamberin alayhi salatu wasalam, ka thënë, i ka thënë Allahu innaka la tahdi man ahbabt. Ti nuk e uzon atë që do. Walakin Allah yahdi man yasha. Allahu uzon atë që do. Në mbetet mi thirr në din, me dije, me urtësi, me sinqeritet. Dhe Allahu Dhul Jelal kur të shoh sinqeritet, atëherë urtësi, dije, ka më dhënë bereqet. Shumë letë e kemi thash. Ibrahim a.s. është përbal me popullin e vetë, për ndër ata ka qenë dhe njëri ju më jafërt. Ka qenë baba i vetë, që i ka thonë, unë nuk pranoj t'i si për nga meru Ibrahim. Ka qenë shumë e vështirë. E nërë hamla kërejt, kemi prind familjartë musliman, vetëm duhet njëri ju mërë të si, mi thirë në dinin e Allah, dhe gjela me abot të qartë, se na për ju dojmë dhe për ju thirëmi në islam, që të bëhen i sama musliman. Se mësë mu adash të mirë, në gjullojmë që ati ku jeni,
ndoshta asnjëherë nuk e shifni xhenetin. Se pa namaz, pa punë që Allahu na ka bëu farz, mëshira e Allahut është ajo që këdo është në xhenet. Po duhet me punu atë punë që na ka bëu Allahu farz, ashtu siç po punon për dunjën, mundohu me punu edhe për ahiret. Allahu na dhash mira, na bëf për atyre që thirrin në Islam me sinqeritet, me urtësi, e shpërblimin të pritmi atë ditë kur të dalë para Allahut te baraka teala. وأقول قبل هذا فأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.